Rektori i Universitetit të Tiranës dhe presidenti i Rrjetit të Universiteteve Shqip-Folse, profesor Dhori Kule, thot se propozimi i Universitetit të Vlorës për tërhequr emrin e Ismail Qemalit është formalisht i pavlefshëm. Zoti Kule thot se universitetet nuk kanë të tilla kompetenca, aq më tepër kur bëhet fjalë për figura themelore të historisë së shtetit shqiptar si Ismail Qemali. Me zotin Kule bisedoi korrespondenti ynë në Tiranë Iliriana Golli. Profesor Kule, si presidenti i rjetit të universiteteve shqipfolse, cili është reagimi juaj, ju lutem, lidhur me ngjarjen e Universitetit në Vlorës, ku drejtuesit atje kanë marrë vendim të ndryshojnë emrin e universitetit? Së pari, Senati, ky organ legjitim i universiteteve kudo në botë, është duke ka arritur të marrë vendim. Pra, vendimi ose vendimi për të propozuar i deklaruar si vendim është i pavlefshëm, pasi nuk ka qenë në numrin e mjaftueshëm për të shprehur. Nga pikpamja formale kjo. Nga pikpamja thelbësore e përmbajtjes, tentativa për të realizuar një vendimarrje të tillë për t'i bërë propozim ministrit për ndryshim emri është shqetësuese, është e tillë që na krijon edhe një imazh të keq për universitetet, sikur universitetet kanë pavarësi dhe autonomi për të marrë vendime të tilla kaq madhore sa të rrezojnë malet. Vendimi ose dëshira për të marrë vendime të tilla absolutisht nuk mund të justifikohet në asnjë lloj formati. Emri Ismail Qemalit është nder për çdo shqiptar, për çdo institucion, po ta kishte Universitetin i Tiranës këtë emër do të ishte në nderin dhe dignitetin e ti praktikat ndërkombëtare të universiteteve të shquara në botë e kanë të formatuar një situatë të tillë. Universiteti George Washington, që është pikërisht aty në Washington, ku në muajin prill unë përcolla mesazhet nga samiti i universiteteve në botë, mesazhe të fuqishme që janë shumë ndryshe nga këto cingërima që na përcillen gabimisht këthej nga ne. Pra, detyrimi që kanë universitetet në Shqipëri është pikërisht ai që në kuadrin e globalizimit dhe integrimit të realizoj misionin që kemi ndaj shqiptarëve, ndaj kudo që ata punojnë dhe jetojnë, dhe në pozicionin që u flas, këtë mesazh e japin dhe universitetet që janë në Kosovë, në Maqedoni dhe universitetet tona në Shqipëri. Pra, problemi është i tillë që ne nuk kemi kompetenca, bile na mungojnë kompetencat, aq më shumë nuk mund të pretendojë dhe të prapë mesazhi që pas kemi kompetenca të tilla, sa të bëjmë gafa të tilla kaq të mëdha. Profesor Kule, kjo ngjarje ka provokuar reagime të shumta në të gjithë qarqet universitare dhe akademike, po edhe të opinionit qytetar të thjesht në Shqipëri. Propozimi ka ardhur tashmë në qeveri, në Ministrinë e Arsimit. Cili mendoni juve se do duhet të ishte hapi tjetër për të zgjidhur këtë situatë? Nuk e di nëse e kanë përcjell apo jo në Ministrin e Arsimit, por edhe nëse e kanë përcjell, tashmë është nuk është vendim i marrë sepse nuk kanë arritur të marrin vendim, por patjetër mohimi publik i një propozimi të tillë është më se i arsyeshëm dhe i natyrshëm, sepse unë do të jepja mesazhin si presidenti i shoqatës universiteteve shqiptarëse që universitetet përballë shoqërinë jo vetëm që nuk kanë edhe nuk u shkon mendja të synojnë problemet e karakterit dhe dinjitetit kombëtar, por duhet të kemi mesazhin që ti forcojmë dhe ti promovojmë në kudo në botë ne do të shkojmë dhe kemi dyert shumë të hapura me figura të tilla madhore, me emra të tillë të mëdhenj të kombit tonë.